Rinaldo, për ta mbyllur se kam vënë shumë përfaqësues politik kryesisht, të cilët nga shqetësimin bëhet pastrim parash në ndërtim, ndërtimi është baza e lekut të pistet të tjerë. Nga jo që ti ke nga kontaktet, nga jo që shikon, kemi këtë fenomen, mund të ndajmë në përqindje sa mund tjetë? Apo është më shumë një, janë deklarata politike që nuk janë të bazuara në realitet? Është e vështirë të vëmë të vlerësojmë këto fenomene negative. Unë sa po artikulova që ka një informalitet në gjithë ekonominë shqiptare dhe ka një informalitet dhe në transakcionin pasurisë të përdorshme. Që vjen për shkak të barave, duhet kuptojmë që informaliteti ngatrohet shumë kollaj me pastrimin e parave. Nëse informaliteti në ekonomi, nëse informaliteti në një transakcion, sipas gjithë kuadrit legislativ në Shqipëri, ligjor, regulator, për parandalim pastrim parave, nëse kemi diferencë më shumë se sa 30%, çmimi i tregut me çmimin që e tregton, jenë në suazat e pastrimi parave. Atë që ne jemi duke thënë është që mos të kalojmë në këto 20-30%, sepse është shumë e vështirë për të ndjekur. Pra, ne besojmë, më lejo të them një aksion, atë që farum besojmë personalisht, ne besojmë që... Zgjidhja, çfarë percepton, pra, ka problematik të tillë, normalisht duhet të ketë, po, është kaq e theksuar, apo jo? Nuk mund të vlerësojmë në shifra. Nuk mund të vlerësojmë në shifra, dhe nuk mund të themi që është e theksuar apo jo. Shqipëria ka dalë, falim putit gjitha këtove, ka dalë nga lista gri. Pra nuk kemi ashtu si s'kemi qënë. Por kjo nuk do të thotë që ne jemi 100% imun, sepse ashtu si qishim patate, mund të kalujmë për sëri. Dhe atë që ne duham është që mos të bijem për sëri në këtë listë, duhet marim masa. Masat lidhen me barën fiskale, sepse barën fiskale prodhon informalitet. Një barën fiskale prodhon informalitet. Informaliteti prodhon evazion, evazioni prodhon korupcion, korupcioni prodhon pastrim parash. Janë zinxhirë të gjitha. Kështu që nëse ka një sasi parash të cilët janë nga korupcioni, ato dikur do t'i bëjmë presion në ekonomisë dhe do t'gjejnë një derë për të hyrë në ekonomi. Pra ne themi fillojmë ta luftojmë informalitetin. Pra ndaj ajo 3% që ai rivlerësim nuk duhet të jetë fushat rivlerësimi, por duhet të jetë një ndërhyrje e përkohë e matur nga Ministria e Financave për sa i përket taksimit të strehimit.